Një në katër persona në botë vuajnë nga problemet të shëndetit mendor. Studimet e Organizatës Botërore të Shëndetit ngrinë alarmin se në vitin 2020 depresioni do të cilësohet sëmundja e shekullit, duke lënë vend të dytë ato kardiovaskulare. Mjekët në Shqipëri thonë se numri i personave që kërkojnë ndihmë për problemet e shëndetit mendor është rritur. E gjithë bota vuan nga problemet që nisin nga ankthi e deri tek sëmundjet e vërteta. Aq më tepër shoqëria jonë që ka pësuar ndryshime shumë të mëdha. Në ditën botërore të shëndetit mendor, gjatë një takimi me të rinjtë, Ministri e Shëndetësisë prezantoi strategjinë e re. Që gjithë ata persona të cilët kanë probleme, trajtohen për problemet shëndetit mendor, duhet që të mos trajtohen nëpër spitale, por të kenë mundësi të trajtohen pranë familjeve të tyre dhe të ndiqen nga qendrat komunitare ditore të shëndetit mendor me rrjetin e mjekëve. Mbi rëndësinë e kësaj dite reagoi edhe presidenti Ilir Meta. Në këtë ditë qytetarët këshillohen të konsultohen me profesionistë të shëndetit mendor nëse vërejnë probleme, pasi mos trajtimi tyre në kohë mund të çojë në akte ekstreme si vetvrasja apo vrasja. Mjafton të kujtojmë këtu masakrën e Selenicës në gusht të këtij viti, ku një iri me çrregullime të shëndetit mendor u mori jetën 8 personave.